Nëse antarësojmë në Këshillin e Evropës, kush është merituri me 16 dhe 17 maj? Po shpresojmë që të futim në agjendë. Po shpresojmë antarësimi, po besoj që jena të shku... Po përshon një dështim për arsye si pishtot deklaratat e zyrtarëve, si atyre Amerikanë dhe prata nuk kanë vota ato, si këtyneve të bashkimit evropian. Mirë, po mendoj që është merit e të gjithve, është si dëmës e qeverive para prake, sepse tash e tri vite ju e dini që nuk ka asë një hap, asë një progres, hajë për këtë politikës i jashmë dhe integrimeve. Mirë, po fundi të antarësojmë në Këshillin e Evropës dhe festojmë të gjithë së bashkë. E dështimi i takon kësaj qeverie. Nëse dështimi merret vetëm asociacion, ata me neve nuk ju nuk më dakordu për asociacion. Më thanë është dështimi kësaj qeverie. Pikrisht i këti kryministit Kurti.